Makina përplas motorin në Lezhë latsh, një person në gjendje shumë të rëndë. Një person ndodhet në gjendje të rëndë si pasojë një aksidenti të ndodhur para ditën e sotme në aksin rrugor Lezhë-Laçë. Në afërsi të Milotit, një automjet ka përplasur një motor, si pasojë drejtuesi i motorit ka pësuar dëmtime të shumta dhe ndodhet në gjendje mjaft të rëndë. I plagosur është dërguar në spital, ndërkohë që policia ka mbritur në vendin e ngjarjes. Lidhur me rrethanat e ngjarjes, hetimet janë në vijim.